Tri shkronja t'arta n'zemër çdo shqiptari UÇK-ja e Adem Jasharit. Vyna me dashtë njëri tjetrin mu bashku, e, e bashkimi e bon fuqinë. Unë e këndoj për Adem Jasharin, për Skënderbeun, po i kjo familje është e mirë, këta janë radhë, sot e gëzojna lirinë. Sa herë vizitoni këtë vend? Gjithë vi, gjithë, nuk ka larg prej këtu Qirizi, e, je me fat që kem këtë vend, Prekazin këtu, e, është vend i bekum. Çfarë mesazhi ramja atyre, çfarë mesazhi ka çu për qytetarët tjerë të Kosovës? Po i vyna Me dashtë njëri tjetrin mu bashku, e, e bashkimi e bon fuqinë. Besa, bes, besën e kanë dhane, o për Kosovë, jetën dojnë me dhane. Emni Adem hej sytë si shqiponja Vetë historia veç me tri shkronja Unë jam Drenica që ta nalturin E kam ditëlindjen o bashkë me flamurin Unë jam Drenica që ta nalturin E kam ditëlindjen o bashkë me flamurin Unë e këndoj për Adem Jasharin, për Skënderbeun, për kongë patriotike. A mundesh tash? Trim bi trim o Gjergjo Kastrioti Fuqi t'madhe që m'i dha ka Zoti.